Me njerëz so interes. Kush e njihte këtu në TikTok? Përshëndetje zemra, përshëndetje, po të më i bësh mua këto, apo s'ka lidha i pjesë me të më bëj mua Po, gjëra zjalla, pa, më futeshe me ty pasaj. Nuk ka lindur. Nuk ka lindur. Ore, në gjok këtu, ore, nuk e ka për të zi me Suadën, shumë shpejt, e Po, mbajnë. mend. kuzi, po. Nuk i kap 2 javë ai. Nuk e kanë shumë të gjatë atë. Nuk e kanë shumë të gjatë dhe do ta shikosh, do vi këtu, po e futët ju jeni mo Jo, o jo, James Bond, o Megalux. Kush e po të me mua ja vlla, manë bër. Do të thirr pak në WhatsApp pastaj, James. Lajme të mira kemi. E ka shumë të shkurtur ai kiçe, mirë e ka kohë. Ore, Jo lajme, po do të çudis me rob shtëpie. Unë e di, o zemra. Prandaj më vjeni James Bond, qa janë shto dhurata o James, par zotin rob. Qa janë shto më, James? Po kiçe, po çe vret mendjen për muhabetet TikTok ama. Kam No, tash no, me no, të sot o James. Se unë kur një njëri e mbaj afër, e dua fort edhe nuk një lejoj, se kam hedhur poshtë për asnjë gjë grande, pse të ma bëj kështu, më kupton? Pse të ma bëj kështu? Këtu qa nuk po bëhet me ti vajt, qa nuk po bëhet. Pa hajde, hajde. Ajo, Se kam i loj o kiçe. Një sekond, po. Ajo Tego nuk ka byth përballet me mua këtu në live, Suada. Nuk ka byth ajo, nuk ka piçka e të përballet me mua këtu në live, se është e humbur. Ka kaluar dhe në depresion goca, më nuk është mirë, ajo, ka kaluar në depresion. Piçk, ore, piçk, nuk ka të futet me mua në Kam i live. loj tani o çuna me atë. E, nuk ka ajo, pare. Mozi, duhet me e masakru. Goca ka kaluar në depresion. A ti ki pak o ti kiçer? Në rregull, në rregull. O Tego, në gjona pastaj. Aj se dëgjojmë zemra, aj, qa, natë. Ka ajo, nuk ka. S'ka ajo zemra. Ajo ndjek nga telefoni, ndjek nga kështu, ndjek nga ashtu, nuk ka ajo piçko zemra, të vit përballë. Aj ta bëjmë një loj tek se po më nisin këto live. Ta bëjmë një loj kështu tek kështu për qef se më nisin këto të. Kush është? Po është kështu me adresa kështu. Jo, mos fut asnjë, nuk kam nerva Po tani. prandaj po mos as unë s'kam nerva, se unë kohë të futa kështu. Kisham ç'a bëjmë, tjetë kështu si loj kështu. Ose lërë, po rregull. Po dhe jam shumë. Nigjoni me vëmendje. A ke sedra, s'ke sedra, ti a je burra, je femër, qa je? Po më vjen zor. O Zot. Unë, kur për çfarë? Unë, Doja me hy dhe unë me ja qirën të sajt. Për ty e ka kiçe, për ty e ka. Qenë si leck. Hajde, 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 hajde. E, më thot për aman zonja, ti e isha të blokun, me i bere dhe këte blok, më kurve aman. A të qifsha rob të grande, të qifsha rob mu në pjesë, o rob tifozi. Kam bajtëm gjithë drejtar. Po shofën atë, po kja të pishe. A të qifsha rob, o mo dërqirë shumë, o të deras. Allah famën ty, mo dërqirë Ku shumë. më mori fitore ti? Shpar. A më Klea, shef qa të bën? Sa mirë ta bën. e di. Ta më bëhet qef. Me drita të shkoja, nuk Ulja zonin pak, ulja pak zonin, ulja zonin që ta diskutoj. Ulja pak zonin, o Klea. Grande këtu, ma ma sytë që ka të grande. O Klea, Kam parë. Ulja më zonin, më bën. Ka të urir Klea të flas për gifterat. Gifte, mund vizita. E ka me mua, të Suada Pa të xhelozi edhe Gjigjen, e, edhe Gjigjen. Erdhi te mua. Ai mund Gjigjen vizit. edhe ka unë ka gjujt ai besime, edhe ka unë ka gjujt diçka. Besim pik. Pastaj erdhi edhe te mua kur kishem Po gjitha ne më shkojnë, gjitha ne i shkojnë njerëz. E mori mund vizin. E mori Zerma Bepin. Po thoshte për Gigin, Gigi po deshi do vi dhe te ty, po deshi dhe te mua. Ishe më qepe audiencë, po, ishe, ishe më më i të zonin, më bëjmë diskutim këtu vetë. E pesha ka erdhi shumë. O Klea, e të e zonin ajo, po. Ishe me ata pidh robshi. Po ishe ma të pidh motre, burr, që e jo, të i Po ti shok, ato e heqe, valla. I pse? Thosh jo unë të lexoj, po, jo. Është djalë Jo, bespreme, jo. Rini vetë, se unë nuk të ta kem keq, edhe me të kiçe edhe me të kle. Tani, rini si për kartë time, tani. Ame, grandja jote. Edhe me Suada, po e prisha, unë kam vrym të futem, mos keni Ka merak. budallë plot TikTok, po hajde. Ec. Ami, grandja jote. A, ikni pak audiencën. Si po e ndjek akoma? Tërgon Si po e ndjek akoma? Me çaj ndjek ata pidh robshi. Kosa, po pse nuk i, pse nuk i thotë Merë që telefonin tjetër. e Suadën? He? Se kush është Kosa? Jo. Jemi shoqë të Tani ngushtë, live na të kiqi. hapi, prit. Na ku? Ku? E shumë pidh Foli lojës, foli lojës, se është audienca, foli lojës, hec, hec, bëshkim. Hec. A të qifsha robë të ndjere, që qifsha të mbajnë të afre, ko zakë, be, lojra të qifsha të me, me klient. Ha, motër që je shumë, vetëm mos më fuq lajtë. Kush është the queen? Kush është the real queen? Hajde, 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 kush është Po qifsha të mbajnë të afre, pidh robë. Hërdysh, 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 E bes krema i, po thonë, hërdysh, kush është më keqa? Hërdysh, hërdysh, o njerëz, hërdysh. Qa po bën? pema, po. Një gjë, mua mos më merr në përgoj me ato pidh motrën bjonde. Kaq po të them, grande mua mos më merr në përgoj me ato pidh motrën bjonde. Kaq po të them unë, me ato pidh ropshen bjonde mos më merr mua në përgoj. Okej, o pidh ropshe thuj se nuk kam ngelun pa bukë dhe pa audiencë, rob qire mutit thuj. Dakor, fis qire, s'kam ngelun pa audiencë o rob qire thuj. Me u zi për bythën tate më zhulce mutit thuj, nuk kam ngelun thuj, kaq thuj. O Dakor. grande, o pidh robë, shte, o Mos më pidh robë. përmendja ajo në përgoj se e qi robt asaj, ti shkërdhej motrën Tërbo, asaj. Klea, Kaq po i tërbo. them. Mua ajo në përgoj mos më zej mua në për live, e byth qirja femër. Foli, ta thoj. Jon, O zhulce, ti me mua mos më merr në përgoj ti më byth qire se s'kam dashur me u fut me ty më, o byth qire. Ti me mua mos më merr në përgoj ti më byth qire se s'kam dashur me u fut me ty më, o byth qire. S'kam ngel pa leku në shpirt, se edhe kur s'ke qenë ti grande, kam fitu gifte, mos tuj në për live, nuk fitojnë gjë këto, dakord? Mos tuj në për live grande, kaq po them se i kam të regjistruara, mos tuj në për live që të kam majtun me lek. Ku më ke majt me lek ti mu? Ku më ke majt ti mu me lek? Ku më ke majt ti mu me lek? Kush të ka marrë ty gifterat? Kush të ka marrë gifterat ty? Kush t'i ka marrë ty gifterat? Ty kush, kush, kë giftet ka marrë unë? Kë giftet ka marrë? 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 Më thuaj, kë gifter? Kë gifter të ka marrë, më thuaj, kë gifter të ka marrë unë ty? Moj, kë gifter të ka marrë, më thuaj, o ti, o grande, a, a logjikon dot? Kë gifter, kë? Kë? Stitchin, Stitchin, se i do, se i do kari Stitchi me gjujt me mu dhe nuk gjun më ty, qa ti bëj unë Stitchi, ti the mos më gjujti mu? Stitchi, zemra Stitchi, Stitchi deshte kari me më gjujt mu dhe më gjujti, ti tani qa problemi ke? Qa ke pse më është me llafe tash, u pajtove me Suadën ti, u pajtove me Suadën ti, u pajtove me Suadën ti, o shpirt u pajtove me Suadën ti, u pajtove ta rrejti Suada me një ty, o zemra ime e vogël, po je shumë i vogël me tru o shpirt, të rrejti Suada ty, të rrejti Suada, e tani po hiqesh i mirë ke Suada, po hiqesh i mirë ti ke Suada, Po hiqesh i mirë ti ke Suada, duke na shajt mu dhe kiçen, duke më shajt mu dhe kiçen, ha? Unë, po ti, po ti e bespreme, bespreme je, bespreme je, bespreme se ti deri në mëngjes te nuk futem kurrë me Suadën. Ti ti në mëngjes te nuk futem kurrë me Suadën. Ti në mëngjes te nuk futem kurrë me Suadën. Ku e je tani? Ku je? Me kë je tani? Do ta bëj një screenshot me kë ja, je me Suadën. Mos ha mut pra, mos sha tjetër kot. Mos ha mut, mos sha tjetër kot. Jo me kishen ere pidh Unë robë. mos shaj, po unë se dua dhe s'kam për ta dashur kurrë Suadën. Se dua dhe s'kam për ta dashur kurrë Suadën. Se dua dhe s'kam për ta dashur kurrë. Se dua dhe s'kam për ta dashur kurrë. Unë ku bësh ty, zemra ime dashur, unë kur e bësh ty, unë ku... Po, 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 unë do flas, unë do flas, je tu fol për mu, ti je të kos tu fol për mu në live. Me qa merresh me edhe pidh robë. Jo, unë nuk mundem të flas kështu. Po deshe të flasim në private, do flasësh një herë, do të dëgjoj, pastaj do flas unë kështu. Të të shkërë. Kush je ti, maj, ku... Fol, flas. Mos fol për mua në live, kaq po të them, grande. Më thot bespreme mua, më thot bespreme mua. Edhe tani më thot mos. Bespreme je, bespreme je, je bespreme dhe... O motra, nesër kemi tem tjetër për TikTokun, nesër kemi tem tjetër. Allah, Qifsharo. Allah, Allah. Qifsharo, Klaudi, del gjithë për like, Që bëj like. lufta për lek, goto njerëz, vetëm për lek. Të puna jote me Suada që bëhet isha të përkoj në Arabi, të harroni të kishin motra. Kem ndryshuar unë. Kishe se të shkërdhej rob, të shkërdhej. O pidh robë. Do bëni blokazh, as drama. As me kozin, o pidh robë. Po lesa se futëm as kozaku, po ik. Py të qifsha, rob të qifsha, se nuk të kam sharë kuro motër qirë. Jo, Suada O, ka best harru friend. Suada që i qajti për harabin, për rrotën e O, harabit, i blevi dhurata e la harabi mes, mes shtëpisë aty. O zemra, o bubi, atë ajo është harru nga Zoti, o zemra, di si kam tall karin unë me atë në emision, për ditë për ditë që të shkonte qante e bëja të dilte nga shtëpia. Po bëra si se rrapa herë atje mes të se ta kisha rrahur i herë, vetëm ta kisha O rrahur. piqe, se vap, në gjë, në gjë zemër, se vap nuk bëhet këto tipa që ta përmenin nga pa krahëve, duhet të bësh se vap ka ata që ta përmenin drejt për drejt. Të gjithëve, kush bet për Do me thënë, është aq e lig sa, sa që nuk e di qa mund Qa do mi kuptu Suades, qa do mi kuptu Suades, kur ai i herë hipi arabi cipër ju neveriti se pri hadhë se s'kishte ka të shkote gjithë natën i shkreti, iku nga shtëpia nuk u kthy më. E disa, e disa ha, e disa hallall e ka ajo mamaja edhe babaja e saj edhe vllai që i ka zënë, ah sa, nuk e di do me thënë, nuk e, nuk e di. Nuk e di sa mirë ja ka bërë babai edhe nëna e saj që, që i ka turpëruar. E dim, e dim se nuk e Një do sekond, një familja sekond, vet. mos folni një sekond, mos folni një sekond. e pa Darin që u fute live ime, pastaj e hap me vrap, me vrap e hapja dhe ajo live. Unë nuk isha lojtar e, e, atere, po prisja atë Emiliano, atë Atë qisha roptere grande, po me kiqen e pidhëropsh që të dha fam, Kozaku, Klea, o pidhëropsh, po kush të gifte Te mua Dara, Pidhëropsh. gjujti te Klea, edhe po shikon te Klea me një sy të keq, me një Pidhëropsh, me një po i çaj dëgjon kjo atë pidhëropsh. Për zotin, e kam live, na, shikoni sytin, shikoni surratin e Kleës. Kur ma nisi lockdown, jo, e ate, TikTok Universe dhe Luani. Jo, më plasi karma për Luani dhe për TikTok. Ta, sh, ta shikoni pak, ta shikoni. Atere kuptova unë që Klea është Shikon me kiqe, se po e prish dhe unë gojën ta. është xheloz. E Si qa sa thot, ka pidhëropsh klea që i natë jesh. për mua është xheloze. E shumë pidhëropsh shumë. Vazhdoj pak, ku do të shkoj, na ku është, na ku e vajt. Po qa ta shashe se kam shara, bu qa ta shashe. Pidhëropsh shumë e bëra, man. Tani, Ore, di pse në natë va prapë do shumë s'pa në dora, ora. Klea e di, Kozaku e di, Kiqa e di. Unë futem në herë kot thjesht për qef, po rinte be këta më gjithë drejt dark, nuk e njihte njëri pidhëropshin këtu në TikTok. Kiqa, Klea njërën tjetrën, edhe ben si gang, më thënë. Atë i qifshara, po i qifshara, pidhëropsh. Miçu. O, pidhëropsh. Gjuja glitter, ate. Po me Kiqën e me Kozakun, me, me Kleën e pidhëropsh. Ate ka, edhe këtu brenda, edhe te jeta e, real këtu, jashtë nga TikToku. Ate Prit një ka, sekond. Shoqe. Se po ja çoj të regjistruar, prit. Se jeni best friend të gjithëve të brenda. Jo, jo. Ta shiko tani do të Ja. Me ju jeni best friend-a. Por le të Ja kush je ti grande, e more vesh tash kush je ti shpirt. Ja kush je ti, urdhë. E pidhëropsh që del atje si grua pidhëropsh. Në si grua ti e del. Ka një smart të vjetër. Një sekond, unë un kam, kam shumë inat kur të mbaj afër dhe të mbaj afër edhe kënaqemi bashkë edhe kënaqim publikun bashkë të dy, unë të vish të ma bësh kështu mërzitem shumë, më kupton? Mërzitem, mërzitem se shumë të drejtë. prap një ditë, më kupton? E di do ngelet vetëm edhe do vi prap një ditë. Se ajo, Nuk e ka ajo shumë të dashur, gjatë. ajo është kalamajt e vet. Ajo është, Nuk e ka ajo shumë është të gjatë, femra, ka shumë të shkurtër. Ajo është femra më e lig, më e lig dhe unë ja bëj hallall asaj mamas asaj dhe babait asaj edhe vllait asaj, edhe vllait asaj edhe familjes asaj i jap një duar trokitje. I jap Po një Klea, duar po si u pajtuan këta me Klea? A? Si u pajtuan këta? Se kot po ndërhyren kot, po po flasin kot. Si u si u pajtuan se ai betohesh. Mua pita ku e pash live, se më në mëngjes foli me mua në privat. Me mu, në mëngjes foli me mua në privat Grande, tha nuk do hy. Ndërkohë Grandja ja kishte çuar vetë ftesën uh, Suadës. Po, më. E kupton? Është pederaste. Po lëre vari karit, ajo ka për të ngel, ka për të ngel si kare, po vetë. Po unë kam qef edhe fëmijë, edhe fëmijë, edhe fëmijë ti vën shqelmin, edhe fëmijë ti thon, ik maj mama se ti s'bën për neve, je kurve madhe. Edhe fëmijët, edhe fëmijët, edhe fëmijët kam qef, e disa do gëzohen po të vi ajo ditë. E disa do gëzohen milet po të vi ajo ditë, se ajo është femra më e urryshme, më e urryshme në Shqipëri ajo është. Prit pak. Prit, tash, prit. Po kriqe po që e vret mendjen me kiqe ti. Po, e, sa e madhe ke ti Klea, kaq e vogël e ke trurin, unë nuk ulim ta sonte. Vazhdo, merr telefon. Eh? Të pëlqen tani? Po ka po me Klea nga puni, nga dami, nga gjithë të të skiqi, gjithë të të për ajo. Që se hap? Nuk e hap ropqirja. Është shtëpi dhropsh, moj, është shtëpi dhropsh, me se jam këtu në pallat dhe nuk dua të bërtas këtu. Që tash, sa intriga e fut, e fut kjo, e fut në intrig. Uh, Suada edhe pason kjo, vazhdon një flet. Dhropsha, shtëpi dhropsha. Fakt nuk erdhën as as për një lule, për një like, një like, të shtypi me gisht, të më respektoj. Vajtën te Klea, nuk mani mend, e, nuk ma mend, e. Nuk di qa, qa komenton, Kiqe atë qa llafamere, mesazhe motër keni qirë, nisur. si më del në si grua dje më edhe makinën e ke marrë me e kalamaj, edhe ti ke nevojë, jo t'jesh peshpre me kështu, edhe ki që E ke marrë dhe me- nevojë, me- ki që me kredi, mirret me e po të- podcastat e përfshirat aty ke fut. Shimara punë Dhe pastaj kujtojnë për mua, Të gjitha. kujtojnë kiqa për mua pastaj kiqa. Se ti, për çfarë kiqe? Po çfarë të thojnë këtu po të shan me fëmijë, po më thojnë gjë po të shan fëmijë. Leri komentat, Po mos i kësaj lexo. fëmijëve ti shajnë Gjithë, jo, po më thojnë gjë po të shan me fëmijë. Mara pshire. Po më shan shumë e moj. Leri, tani, tani, tregoj fytyrën. Shajshën me mua, Puna jote. Sa kapën në atë emrin tënde, i thoshja unë, mos përmend emrin Qi? tënd te live nuk. Tani çfarë? Mateo. Matia ka emrin thoj, akoma s'e kam mësuar emrin e djalit tim. thoj. Matia, Matia ka Për me djalin tim. Kush e përmeni djalin tash që rëna cakes, bët shimes. Çove, Kush e përmeni djalin? kush? Kush Nikita? Që e bën vetën viktimin, sheta dhe fëmijët e veç shet. Nuk e të ditë, ta ke cigare ti aty. Goce, Iksa qiva ropta saj. jo si si tu këta. Sa qiva ropta saj dhe Matia sa saj. Edhe kush ka Sa i mam plagu. Dina life i re pi dhropsh. Po unë thuj aty. Nuk ka fikë telefonit të dy telefonit të dy Do të mbahet, se kam një komsi, ngrihet për punë. Zoti është larg. Për audiencë, e, për audiencë.